kan pas frikë që komunikatat që do të gjykohen në gjykatën e atë që në shu kunder pjestarve të LDK-s, atje do të jenë ato që do të shkaktojnë kokëqarje dikujt në gjykatën speciale. Dhe kjo mua më ka lidh që ajo tentimi i montimeve kunder Glaukonjuftës është i pafalshëm, i prapërnushëm për mu dhe jashtëzakonisht rrezikshëm. Sepse Glaukonjuftës, si një djalë i ri, 16 vjet, me shkruk, dhe më thonë, tentu me javesh komunikatat, është një rranë e madhe, smunët me funksionu kja, dhe unë e mbroj, në këtë kontest, e mbroj drejt për drejt Glaukonjuftën, po edhe atë Ramabojën që edhe ajo kënë LPK, sepse nuk mund është asatimi javesh një diçka se ko. Por, kjo që Albin Kurti mi ka që mua ta se kësirat dhe kjo e vërtet, përdej, kjo e mbroj dhe këthe, për dhe atë kondër atyne që atajnë mënu mi avesh komunikatat që e në shkru pej Prishtine, e her pej Banofit të Curit, ose pej Perëndimi, edhe kjo e në vërteta, dhe më thonë, këtë këtu, që e pej thomë dhe që e kam thonë në vazhdimësi, e në vërteta dhe nuk ka të vërteta tjera për posë kjo. E qartë, zotë Rikjesi, pasi vetë se edhe përmendë në gjykatën speciale në Hagë, në të regoni se qëfar prisni nga kjo gjykatë të ndota një tutje? Unë presë që do të ketë gjykime dhe do të dalin në pasë, që kanë fillu të dalin vrasjet politike të vëbëntarve të prezidenti Rëgoa dhe lidhët demokratike të tëtë, të tëllë dikush i ka bo. Dhe në bazë në një gjukimi që e kemi po, ka dalë se disa pjestarë të LDK-s janë maltratuar nga dikush që në këtu në një venë Prishtinë, që është thirë në emër të UÇK-s. Këto gjukime janë individuale, nuk kanë të lidhje me Ushtrinë Qëlimtare të Kosovës, sëpse Ushtria Qëlimtare të Kosovës ka qenë e Kosovës, nuk ka qenë asë një individi, pavarësisht që dikush mund tjetë në kryet saj, ose ka pretendu tjetë në kryet saj, por unë kam qenë ushtari shtristin parë, kanë qenë edhe mira, pjestarë të uqërës, dhe ata nuk po kanë probleme, nuk pejtërët kërkush. Dhe pse ata nuk pejtërët kërkush? Pra syrë se s'kanë basit keqe. Dhe thëtë pra syrë se nuk kanë dhe urdhna, as me vra, as me re, as me plashkit. Pra daj, gjitha ata që kanë dhe urdhna me vra shqiptarë, i kanë kry detyrat e Sërbis. Sepse Sërbia në Kosovë ka ardhë me detyrat caktume, me e shpor këtë popull pej pe këtuit dhe si që edhe ka ndodhë, pra dhe edhe NATO ka intervenu, dhe në ka shpetu pe një regjimi barbar sërbë Slobodan Miloševićit, nërësa ata që ka nërë pas